Τον Αθώνη Κούρτη φίλο έμπεσα, έβαιο. Mirëdita të gjithëve, të nderuar përfaqësues të biznesit, i nderuar kryetar zotni Lulzim Basha. Ju faleminderit sot jeni në Shkodër dhe ju jemi mirënjohës për mundësinë që na jepni për të diskutuar për çështjet që lidhen kryesisht me shqetësimet e biznesit në kohë pandemie, por jo vetëm. Në takimin e sotshëm janë përfaqësues të tipologjive të ndryshme të biznesit, prodhuese, tregtare, të artizanatit, të prodhimit bujqësor gjithashtu, dhe janë nga zonat të ndryshme, biznesi madh, biznesi vogël, nga qyteti dhe nga fshatrat. Unë shpresoj që ky takim të jetë i fryqëm për të diskutuar mbi atë çfarë ne na shqetëson, por njëkohësisht edhe për të gjetur zgjidhje oportune të vlefshme në dobi të gjithë atyre që janë kërkesat e biznesit në Shkodër. Fjala është për ju. Do të mundemi që të shfrytëzojmë kohën në mënyrë eficiente, në mënyrë që të diskutojmë të gjithë dhe të kemi mundësinë për të folur me ju. Atëherë, unë jam Stella Toska, jam artizane inovative. Në radhë parë, falenderoj një herë që po më lejoni të flasë dhe të japë edhe problematikat e biznesit për artizanatin në Shkodër, sepse unë jam koordinatore shoqatës më të madhe të artizanëve në Shkodër. Edhe unë realisht në fakt në momentin që jam regjistruar si biznes, kam menduar që do të ketë lehtësira si artizanat. Ne realisht nuk kemi asnjë lehtësi, domethënë. Edhe unë e di komplet mbrapa skenën e artizanatit në Shkodër, ka shumë punojës që absolutisht asnjëherë nuk janë siguruar, sepse ka kostë për... Janë gjithë ato artizan që punojnë fije për fije, apo edhe nuk marrin asnjë mbështetje. Unë mendoj që duhet të ketë një ligj, i sej si ka për bujqësinë, dhe më thonë, që ka një lehtësim tek nitit, dhe më thonë. Unë shpresoj që në të ardhmen të bëhet kjo, që të ketë lehtësira, sepse gjithë artizanët janë të pasiguruar. Edhe për pandeminë, domethënë normalisht që kemi pasur probleme, faktikisht zonja Voltana na ka ndihmuar me anë të shoqatës në mënyrë direkte dhe indirekte. Patjetër që nuk është e vështirë të dalim. Unë në fakt kam marrë 3 rroga, pagën minimale, por të trija këto 3 rroga i kam dhënë brenda 24 orëve shtetit edhe një herë mbrapsht. Dhe më thonë, rrogën e pare paguava për sigurimet, rrogën e dytë paguava bashkin, që faktikisht zonja Voltana e bëri kërkesën që të heqë ajo pages, në mënyrë që të kishim një farë dhe ndimese, nuk u miratuar nga këshidhi bashkia, edhe paga tretë pas ta erdi fill 3 mujorshi tjetër edhe atë kalova, që nuk e di se ku ishte dhe më thonë ndimesa që patë me neve me këto paga. Por gjithësësi prapë falemderit pak të në ato nuk i kam më bërë, nuk di që të them. Ishte gjithë shka minimale. Normalisht që kemi nevoj, dhe më thënë, ndoshta edhe për një dyqan artizanat, jo ti kotë më kotë ke ardhë për artizan të flasësh në Shkodër, sepse shumica artizanve janë në Shkodër. Kështu që unë mendoj që ka nevojnë për një ekspozit artizanatit në Shkodër, ku ne mund të qojmë punimet, ndoshta mund tjetë nga bashkia e... Një dyqan dhe me thonë që mund të vendosim punimet gjithë neve dhe të kemi ndoshta shitje dhe të përvdëdiqme. Shoqata në Shkodrës? Shoqata e jonë ka rritit dhe zbritit e veta, po shkon të këtë djetë antarë. Vetëm që janë të regjistruar, se ka plot. Vetëm në shoqata e një 80 biznese artizanati? Po, nuk janë biznese. Shumitë e atyre nuk janë biznese. Janë të vetë punësuar? Individ. Jo, nuk janë, asë të vetë punësuar, nuk kanë nitë. Thjesht punojnë në shtëpi dhe dalin në panajire për t'i shitur ato produkte me një çmim shumë të vogël, vetëm sepse nuk ka... është shumë e vështirë ta marrësh një biznes me artizanat, më thonë, se ne nuk kemi një dyqan, ne thjesht punojmë në shtëpi dhe dalim një herë në muaj në panajire. Ajo, dhe më thonë, nuk të del që paguash taksat.
ju morët këto tre pagesa dhe të treja u detyruat të jepni të paguani taksat. Sipas duhet falenderoj kryetarin e bashkisë për propozimin që ka bërë për lehtësimin e biznesit me heqjen e taksave për shkak pandemisë që në muajin mars apo jo, zonja kryetare. Dhe shpreh keqardhjen e thellë që njerëzit që okupojnë ulset në Këshillin Bashkiak nuk kanë marrë përgjegjësitë para qytetarëve për ta aprovuar këtë akt të kryebashkiakës, i cili në fund fundit kishte një dhe një qëllim, ndihmonte biznesin. Ju e dini fare mirë që për ditëve të para të pandemisë kjo ka qenë nga propozimet tona kryesore në planin që kemi paraqitur dhe i kemi vënë dispozicion qeverisë. Dhe kemi gjykuar se kjo ishte mënyra e drejtë për të vepruar, edhe në përputhje me çfarë po bënin vendet e tjera në rajon dhe kudo në Europë. Kemi gjykuar se diçka e tillë do të kalonte ndasitë politike, se në fund fundit ajo që kërkonim dhe që kërkojmë është ndihmohet ekonomia, e cila kishte 7 vite në krizë dhe pandemia vetëm sa e vështirësoi edhe më shumë një situatë mbijetese të bizneseve. Sot ka dalë një studim i cili tregon se 4900 biznese janë mbyllur dhe Shkodra është një ndër qytetet më të goditura. Një nga qytetet ku numri bizneseve të mbyllura është më i larti. Pra, në këtë kuptim të paktën sa i përket ekonomisë familjeve shkodrane, ekonomisë bizneseve të Shkodrës, shpresoja dhe bëra dhe thirrje që të kaloheshin ndasitë politike. Dhe jam shumë i zhgënjur që njerëzit që kanë janë ulur në ato karriket Këshillit Bashkiak, pavarësisht prej qëndrimeve që ne kemi të qarta sa i përket atij procesi të paligjshëm, por në atë moment që ishin aty mund ta bënin një vepër të mirë. Mund bashkoheshin rreth propozimit të kryetares bashkisë së Shkodrës për të hequr detyrimet lokale. Dhe ta bënin këtë pa asnjë mëdyshje dhe pa u kurbuar nga presioni. Unë e kuptoj presionin. Unë e di se arsyeja kryesore pse nuk e kanë bërë është sepse shembulli që do t'jepte Bashkia Shkodrës do t'ishte i vështirë për të mos u ndjekur nga bashkitë e tjera pastaj. Pavarësisht në gjendjen që janë. Por të paktën ato momente të fillimit të krizës, shpresoja shumë që do ta ndanin politikën e përditshme nga hallet e mëdha që po pllakosin dhe po pllakosin ekonominë dhe biznesin e Shqipërisë. Kjo nuk ka ndodhur. Kjo nuk ka ndodhur dhe rezultatet po i shohim. Falimentimi masiv i bizneseve është një nga pasojat e neglizhencës dhe braktisjes së sipërmarrjes shqiptare nga qeveria. Është e vetmja qeveri në Ballkan e cila nuk ka menduar për një paketë të tretë. Ka folur, por nuk ka menduar, nuk ka marrë masa konkrete. Dhe situata ndodhet në këtë pikë për shkak të braktisjes që është bërë Shkodrës nga qeveria. Unë jam sot në Shkodër, por unë e di që jeni të braktisur. Ndërkohë dje kemi pasur regjistrimin e një numri rekord vdekjesh, numri i vërtet për fat keq që fshihet nga Rama është edhe më i lartë. Gjendja e spitaleve, sistemit shëndetësor, e ekonomisë është në kolaps. Dhe përveç propagandës dhe sulmeve ndaj atyre që tregojnë të vërtetën, qofshin ta mjek, qofshin ekspert, qofshin biznes, qofshin media, qoftë opozita, janë vetëm një përgjigje. Të gjithë duhet marrin përgjegjësitë tona këtë situatë. Një nga përgjegjësitë është për shembull të bëjmë maskën, të bëjmë distancën siç po bëjmë sot këtu. Të bëjmë thirrje qytetarëve po kështu të jenë të kujdesshëm. Sepse numri i infeksioneve po rritet në mënyrë galopante. E në veçantë në kushtet kur qeveria është e paaftë, e pagatshme të japi përgjigje, duhet kemi një përmas edhe më të madhe kujdesi për njëri tjetrin. Por po kështu, edhe qeveria duhet bëj detyrën e vet. Dhe këtu ka dështuar në mënyrë spektakolare. Unë i qëndroj edhe një herë propozimit që kemi bërë që në mars, që një orë më parë, sipërmarrja shqiptare dhe në veçanti biznesi vogël të kenë të paktën të njëjtën ndihmë që ka biznesi në Kosovë, të paktën të njëjtën ndihmë që ka biznesi në Maqedoninë e Veriut, dy vende fqinje i pari me një buxhet sa gjysma e Shqipërisë. Dhe nëse parat nuk do të shkonin për shpenzime të kota, për shpenzime korruptive, në qoftë se do të ndërprej çdo shpenzim tjetër dhe do të vijeshin dy prioritetet kryesore që janë sot, jeta dhe shëndeti i njerëzve nga njëra anë dhe ekonomia e shqiptarëve, familjeve shqiptare nga ana tjetër, nuk kishim pse të ishim këtë gjendje. Sepse kjo gjendje është produkt i një krize të stërzgjatur, 7 vjeçare dhe i nxjerrjes zbuluar të kësaj krize
nga pandemia. Pandemia vetëm e ka nxjerrë zbuluar këtë krizë. Megjithatë jam shumë interesuar të di edhe nga përfaqësuesit e tjerë të biznesit tu si është gjendja në sektorët përkatës ku punoni. Përfaqësues i Dajçit të Bregullvunës. Kam biznes familjar të përpunimit qumshtit edhe të rritja fidanve të pembe dekorative, që zone e une ka përfshirë të vitet e fundit. Po thëmë dajtën, nga anë atë tregut kena pas shumë probleme, sepse nëllë e pandemija nuk pat me tregshitjet, edhe nga anë e bilmetit, edhe nga anë e bimet dekorative. Sepse nga tregtojmë jashtë me shtetëfësin që kena Itali, Greqi, Maqedoni, me Kosovën, me Malezi, me shtetet tjera, nuk ka pas ardhje, kena pas shumë blokim. Edhe për shtetet nuk kena pas në i sëmë se një manë në i përkraje, me thanë realitetin, sepse në jetë pak si në nëksumë si Dajç edhe për shtetit. Në kena pas të nevoj për pasime kanaleve, janë bavasime të kanaleve të dyta, treta për i bashkisë. Në kena shumë problem, se janë bavë pasërimet, po kryesorja që është kolektori kryesor që ka bërë i kollimit, nuk ka vazhdu punën e filloj edhe kanal. Sezoni i dimnit po ofron edhe na kena probleme sezon, ku s'kena kanalizimet. Na për shteti këta kërkojmë. Kam betë në shdo gjanë në mshirë zotit. A keni pas në e mshteti financiare gjatë të rëmurë? Absolutisht. Si e keni gjendin e biznesit? Sa të punësuar keni? Sa ka rëmë gjiro? Kena të punësumë, shumë kena të punësumë, se e në biznes i mesëm, por kena fillu me largu dhe ta si nuk kena forcë me pagu. Ko s'ke shqitje, s'ke si pagu. Sa ka nëra shqitje të përsisht? Karat, pakën 50% shqitjeve kara. Në tregun e luleve kena në mujnë maj, qeshor, që kena shqitje në kërësori, që kena mështetje tjashme. Nodhi pandemi dhe s'pat me levize. Po bulbeti sa kara? Shumë. Shumë gara. Ike për ditë ka. Kja është një katastrofë që mund të nëllin. Si po e përbaloni situatën e përditshme? Shumë keqë. Ne, fësi punëtore, kena shumë pak se janë të ike për ditë. Kena mjallë sësinat maje të pjandeve. Zona Dajçit ka shku të 40% në shqitoks që milet me 5 dekorative. Do të fësi punëtore s'ka. Kanë metë. Në shdo gjallë bashkë. Qa kërkesesh do të kishit sot nda qeverisë? Unë sot për qeverisë do kishë kërku. Pastrimet e kanaleve që në interesojnë kërësoret që është kolektori, kishë kërku për qeverisë, pak në me pasi një rjetë vaditjet, kena nëna mëtë ujë e s'kena ujë me vaditë. Këto gjana, se tjerët në e realizojmë, pshati nuk donë shumë luks, po ama disa gjana i donë, sepse punë të vete i bënë vete. Të falim dhe rritë. Ka që kishë falim dhe për i tjetë. Përshëndetje, jem Denis Bashli, punoj në fushën e hotelerisë. Nuk ka fjallë për këtë pjesë e dijet problematika e kësaj, dhe nima ka kënë edhe si kur t'ishtë edhe të herë manual, pra për ne kishte, ishte zero, se punëtort, investimi që ja bo para pandemisë. Sa punoj një s'ke, Denis? 4, me këtë situatë se nuk ja punoj vetë, kena familje, me najtë ofre familje, se është dhe pak edhe pa mujtën, nimat dijet se si vanë, investimi ka kanë shumë e malë, turista s'ka, edhe shpesët që i kishim të studentat, edhe të shkollat, u mëllën, kështu që për ne është një situatë shumë kritike. Po gjatë verës, keni pas pak? Gjatë verës, ishte, gjysa ishte pandemi. Vera ishte pothuajse zero. Kjo është situata me hotelerinë tërsi në qytet, besoj apo jo? Kjo është gjithanaj. Si a del me këto katë punonjës? Kemi aftushëm gjiro për që paguar, apo për i paguar me paratë tua? Të shqipo menoj që me mu përgjismu, se është e pa mujtën me i majtë, është e pa realizushme.
qira jashtë më pagu, ta përsejse edhe herë investimi jashtë bë, priqim shumë ma shumë, në dhe kjo situatë, me presim për qeveris një nim serioze, jo si këta që i kalume, që e tha parë para folësja, me nim 200 mil lekësh që jashtë për një jashtë, asë qira nuk e paguim një mujtë, me tre nima një qira nuk e paguim. Jemi vendi me paketën më të vogël të ndihmës ekonomike, edhe për biznesin, edhe për familjet. Ndihma ekonomike, në qoftë se do i jepim fillim, do kishte disa përfitime të drejtë për drejta. Për shembull, në vend që të detyrohesh të paguash pagesën e papunësisë, që në fakt as atë nuk po e paguajnë, duke ju ndihmuar direkt ju, duke ju dhënë një subvencion për 200 mijë lekësh muajit vjetra, do t'ju jep për person, do t'ju jepni mundësinë që mos të ishit nga puna. Ndoshta do ulej rroga, do ishte një rrogë më e ulët, atëherë kur s'kishit mundësi të paguonit, po të paktën nuk do të ishin nga puna. Dhe kjo është arsyeja pse këtë plan e vëmë dispozicion për fillimit. E hartuam me ekspertët tanë më të mirë, pam përvojën më të mirë të rajonit dhe e vëmë dispozicion për të zbatuar. Sepse jemi vendi me paketën më të ulët ekonomike dhe kjo është arsyeja kryesore pse rënja ekonomike në Shqipëri është sa dy fishi i vendeve tjera të rajonit. Dhe me këto ritme, edhe rikuperimi nga kriza, si pas parashikimeve të Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe institucionave tjera ndërkombëtare, i Shqipërisë do të jetë dy herë më i ulët. Sigurisht që ne nuk mund ta lejojmë këtë. Ju nuk mund ta përballoni këtë. Familjet shqiptare s'mund ta përballojnë këtë. Prandaj na duhet një qeveri funksionale, që merr masa të menjëhershme, një qeveri e cila investon tek shëndetësia, investon tek biznesi, investon tek sipërmarrja dhe jep ndihmë financiare çdo familje, sepse konsumi është problemi kryesor. Është problemi kryesor që ka goditur gjithë ekonominë. Dhe ju e ndjeni në çdo aspekt të saj, që nga aspekti minimal që është furri i bukës apo ushqimorja e deri tek bizneset e tjera. Dhe për këtë duhet patjetër një qeveri e cila vë gjithçka në dispozicion të shëndetit dhe të ekonomisë. Një qeveri që sjell shpresë për çdo familje shqiptare. Kjo na duhet dhe këtë do të kemi. Por dua edhe njëherë nga pranishmi të dëgjoj problemet e sektorëve të tjerë që keni këtu në Shkodër, të cilët për fat keq janë njësoj por dhe më të rëndë se sa disa prej bizneseve që kemi takuar dhe kam folur me ta në Tiranë apo në Durrës. Është njëta situatë, megjithatë Shkodra ka specifikat e veta. Përshëndetje. Unë jam në fushën e konfeksioneve, fasonerisë. Momentalisht nuk mund të flas për vete sepse du me kalu rangun me qenë se jam përfaqësues i kësaj fushën për qytetin e Shkodrës. Mund të flas edhe në shkallë Shqipërie. Dihet që fasoneria është rreth 700 normale në shkallë Shqipërie. Janë rreth 70-72.000 të punësuar. Gjithmonë bëhet janë shkallë Shqipërie. Në Shkodër janë rreth 51 nërmarje, nga 10 vjet e sipër, dhe rreth 3.500 punësuar në këtë fushë, në këtë sektor. Problematikat janë nga më të ndryshmet, por ajo që mendoj unë që janë kryesore, janë situata që është mjaftë vështirë, dhe për me përballu situatën, me përballu krizën, në ekonomi, me qenë se jam ekonomist, ekziston një postulat që kriza blehet. Që do thot kjo? Dhe thonë, duhet me investu, me fut, me pumpu në trek, pare, dhe kjo si atë mëse dhe gjeneron energji tjera. Në këtë aspekt, thjesht nga kjo moment krizet, në shkallë Shqipënjet, efekti në numër në punëtorëve që kanë dalë pa punë është rreth 15.000 dhe 20.000 vetë. Vetëm sektorin tuaj? Po, edhe në qofë se do bëjmë i përlogoritje, që paga minimale është 260.000 lekë. Pa, përlogoritje të bëjmë me mi bazën e pagës minimale, nuk po flasë me pagën reale. Atëheran, rezulton që kontributet për këto 15.000-20.000 vetë, nuk i dardhen shtetit. Dhe me përdugoritje të kanë rrëth 70.000 lek djeta për individ, për person. Nga anë tjetër, shtetit duhet paguin asistencen, që
asistenza minimale është rreth 130.000 lekë në muaj. Pra, për një punëtor, në muaj, shtetit nuk i arktohen rreth 200.000 lekë të vjetra. Pastaj bëhem shumëzimet për sasinë e njerëzve, sa i takon për i muaj rreth 4 milion dollar në muaj, që ka humbje shteti. Kemi bërë propozim kuadrin e shoqatës për eksport Albania, me qenë se jam edhe profesus edhe i kërësis, që me gjithë një mundësi që shteti të financojnë me grande ose me kredit ulta, jo në këtë kuadrin e deri ta njëshëm. Fakti që ekziston kjo lloj humbje, atëherë shumë mirë mund bëhet një financim, pra një mbështetje biznesit. Masi nevojat kërkojnë që kjo fushë duhet rekonstruktohet në aspektin që prodhimi i modës është në krizë. Dhe mund të them që akoma s'ka fillu kriza, sepse prodhimi që ishte parashikuar për me dalë në vitin 2021 është prodhuar si në kemi paralanje rreth 6 muaj për para, se me thonë kemi programim të prodhimi, dhe ka metë në për magazina, sepse dihet Covid-i fitojnë në periullin e mars, prillit, maj, qëshore dhe vazhdo. Pra, aji që jeshtë parashiku, është në magazina, pra nuk do kemi kërkes. Tu mësë pas kërkes nga firmat e huja, kuptohet se punohet 100% për eksport, atëheran do rifilojnë, ose mund dalim një krizin e sakt, si tojnë. Pra ne është kërku kjo lojmë shtetjet. Thjesht të pakten të vehet edhe kusht. Që qovë se shtetit do kërojmë shtetje për biznesin, për fasonerin, të jetë edhe kushti që mos bëhen dalje ose shkujtje e punëtorve nga puna. Aqë ma tepër të jetë, me qenë se do bëhet rekonstruktim i makinëri i pajisive, masi prodhimi mos, si që thash, nuk mund të realizohet aktualisht, e ka është një krizë e fuqishme, atëherë duhet më fut në një fush tjetër, përsërin prodhim veshje, por që nuk është e lidhur me modën. Pra, në prodhime të shëndetësisë, prodhime të veshjeve për institucione shtetënore, pra, unë aktualisht e kam diversifiku prodhimin dhe kam kalu në prodhim për Guardia di Finanze, Policia di Stato, Policia Penitenciare, janë thjesht më shmong ides të prodhimit për modë. Por, për me kalu në këtë, me po këtë hapë, këtë dhevejim, duhet me nëru makineri pa isim. Dhe ka makineri që i bajnë edhe 30-20.000 euro. Pra ne kërkohet mbështetje. Sepse eliminohet kriza, këto është i koncepti parë që i thash kriza blehet. Problemi dytë. Ashtë urdhën që në qofë se një person deli infektu nga Covid-i, atëherën pjesëtarët e familjes duhet të karantinohen. Po që kemi ne, pëse duhet me përbalu ne 14 raport mjekësore nga Covid-i, dhe që nuk ka lidhe me punëtorin ton, sepse është dikush tjetër që është infektu, por urdhën është i tillë, dhe të përbalojmë të bëjmë gjithë këtë pages, dhe nga krahu tjetër, është shumë ma e madhe efekti, mungesa fuqisë punëtore, kur linja është zinxhirë, në katenësi, qujmë ne, efekti prishet i ekuilibri linjës, prishet rendimenti punës, sasia prodhimit bjen, kuptohet, dhe efekti është shumë i madhe. Të gjithë ta i përbalojmë ne, ose fillojnë e mi vendosin krizat, si të. Pra në këto është ba thirri, pak të në ka njës, në komunikimin e kemi me Gjerman, në prodhime tonë është në Amerikë, ka shtetë, pa thëmë Italia, që pse duhet me përbalu në 14 dit, dhe kur ato kanë 3 dit. Pse nuk delet me një ligjë të veçantë, që në për këtë periull, ti paguin sigurime shëshnore, pagesat e raportave mjekësore. Kë efekt. Efekt ose problematik tjetër. Do ishte mirë që në kushtet aktuale të gjehet një mundësi, mund të them, e mbështetjes për shpenzimet për
me përballu, si më thonë, për higjienën, për anën sanitare të normaleve. Shpenzimet shtesë. Shpenzimet shtesë. A zhvon faktikisht një ligj deri tash tash besoj do bëhet si rimbursim për 2000 dek për punëtor në muaj nënor dhe dhjetor. Por tu me luqi, kriza ka fillu që në mars, dhe vetëm një dezinfektim për një superfaqe të caktume, se më thonë shkon deri 500-700 mil lek, kuptohet. Por gjykojmë se si do vinë, se më thonë, vazhdimësia do jetë. Pra ne, to kushte, se më thonë, do kërkohet të shifet me një sy tjetër, se më thonë, biznesi, aqë ma tepër që mund të thëllohen problematikat dhe do të kenë me kanë detyruar, por nuk mund të flasë për vete, po shumë aktivitete mund të edhe mbyllen, edhe efektet negative do të shumë fishohen shumë. Kaç? Faleminderit shumë. Domthonë tre problematikat kryesore që preke. E para është papunësia rritur në sektorin tuaj, që në fakt është rritur kudo tjetër, e fasonerisë. Dhe që faktikisht shteti i kushton më shumë të bëj pagesën e papunësisë sesa ti u kishte ndihmuar, siç propozuam ne, që ti mbanit në punë këta njerëz. Apo jo? Dhe bashkë me këtë vjen edhe ajo që ju e thatë të blejmë krizën, pra të riorientojmë në veçantë fasonet drejt prodhimit që është më i përshtatshëm këtë kohë krize, dhe t'i largojmë nga risku i prodhimit. Por akoma nuk është zbatuar. Këto janë tre problemet kryesore që shtroni për sektorin në tërsi. Sa i përket problematikës mbështetjes për efektet e krizës, ajo që thatë për 14 ditëshin, është vetëm një nga aspektet për cilët flasin dhe kolegët tuaj. Dhe në fakt, nuk është përgjegjësia juaj, apo jo. Edhe po të ishte përgjegjësi në kuptimin në qoftë se personi infektuar, do të ishte përgjegjësia e biznesit. Po aq më shumë në rastin kur për shkak të karantinimit 1, 2, 3, 10, 15 punëtor detyrohen mos paraqiten punë, ju detyroheni të paguani. Është pa drejt dhe fatura është e papërballueshme. Do të ishte papërballueshme edhe nëse biznesi do të ishte në kushte normale dhe ekonomia do të ishte në rritje normale. Imagjinoni tani ekonomia në krizë, biznesi në krizë të dy fisht. E për këtë arsye kemi kërkuar që çdo fond i shtetit të shkojë për të adresuar dy prioritetet kryesore që ka vendi, shneti dhe jeta nga njëra anë, ekonomia nga ana tjetër. E për këtë arsye themi që paketa ekonomike është e pamjaftueshme. Sa njerëz janë prekur nga ky rregull në kompaninë tuaj? Sa për sa jeni detyruar ju të paguani karantinimin për shkak të infektimit të personave që kanë qenë kontakt me ta? 4-5 vetë në ditë. Por duke mendu që normalja që unë punoj ose që administroj, dhe me thonë janë rrëtë i 28 vjetë, unë i kam gjithë zgjidhen me mënyrën si jo thashë, dhe me thonë. Duke deviju prodhimin e mozë të kalu në prodhime matë garantume, dhe me thonë. Por me të mendu që unë përfajsoj edhe ose transmitoj edhe mendimin e normalëve tjera, është një shpenzim ose një influencë e madhe. E pa përballueshme. Me më falë në disa tjetër mund të shtoj. Është zërë ligji që paga minimale të rritet nga 260 në 300 mijë lekë në muaj. Nuk jam kundër ides të rritjes pagës minimale. Tu mendon që këtë bëjmë me popullin tonë ose me njerëzit tonë. Por problemi që ndonë, si hapë, zakonisht ka keni 3 ditë, 10.000 lek në vit, pas kësta i kale i 10, dhe në moment kale i 20, ose 14, si të tenë. To kushte, pamërësi se nuk ka marrë mendimi i grupit interesit, si të tenë, ose në biznesë. Pse duhet në fillu në me një janar, ne jemi në një periud shumë krisës, me dhe. Pra, në qovë se në kërkojmë nëmim, ose gjithë biznesët kërkojmë nëmim, ne pa thëvdojmë, se me thonë, influencën negative. Dhe dihet, se me thonë, për dhugëritja e kontributeve,
pavarësisht se duhet bëhet nga paga reale, por nisa me konceptin e pagës minimale. Pra, do rritet shpenzimet për kontribute shoqërore. Atëherë, pra, njerëzit ose ndomaret nuk janë të punuar ose në vështirësi, ne do të paguajmë ose do rrisim shpenzimet për të përballuar sigurinë shoqërore. Një anë. Pse nuk pritet, paktën si mendim, pse nuk pritet 6 muajori i dytë me fillu, që dihet se kriza e pandemisë zakonisht të fillu duke me nuqin të shmujnë dhëtore, ose një janar shkort të fillon edhe problemi i vaksinimit, me nuhet edhe me nëshimin e stins, që do ketë ullje, se me thonë, dhe nga pril maj, dhe me thonë, kjo kriz do jetë të ushu. Atëheran, mundësit tona, se me thonë, për mu rizgjallëru, janë fillojnë në 6 muajorin e dytë, pse nuk pritet që rritja pagës minimale të pakten të fillojnë në 6 muajorin e dytë. O mendoj se përgjigja është e qartë, kjo nuk është një rritje reale. Ju jeni gjithë biznes, ju dini, rrogat nuk rriten me dekret. Ekonomia nuk rritet me dekret qeveritar. Kjo është tallesh. Edhe fëmit e din që ekonomia nuk rritet me dekret dhe rrogat nuk rriten me dekret. Ju dini që ne kemi një plan tërësor ekonomik, ku pjesë e planit është edhe rroga minimale. Po ama unë të kërkoj ty ta qosh rrogën minimale 300.000, pasit kam dhënë mundësit të rritësh ekonomikisht dhe të kesh fitim të mjaftushëm për të përbaluar rrogën 300.000. Dhe ju e dini fare mirë se cila është kjo paketë. Taksa shesht 9% nga 15% që paguani sot. Çmimi karburantit, çmimi energjisë, që janë dy çmime që ndikojnë koston tuaj të prodhimit, të jenë nivelet e rajonit, jo më të shtrenjtat në rajon, nga më të shtrenjtat në Europë. Sigurimet shoqërore me 18% nga 24 apo sa janë sot. Dhe në sektorin tuaj një mekanizëm për të korrigjuar problemin e shkallës e shkëmbimit të lekut me euron, që ndikohet nga faktor ekstra ekonomik, siç e dimë gjithë, dhe ju vret, ju heq fitimin, ju fshin fitimin, se ju jeni një sektor me marzhe të vogla siç është. Jo më pastaj edhe me këto fluktuacione të valutës, ju shkatron çdo perspektivë. A në këtë moment, kur ju të keni ndihmë me një fond garancie për të stabilizuar humbjet që ju sjell ndryshimi kursit këmbimit me euron, kur ju të keni taksën e 6-9%, kur të keni 18% taksën, më falni, kontributet shoqërore, kur të keni çmimin e naftës dhe të energjisë elektrike konkurues me rajonin, do të thotë, do keni kosto më të ulta, fitime më të larta. Po, në këtë moment, absolutisht po, është e mundur, dhe atëherë, edhe qeveria do t'ju kërkoj që paga minimale të arrijë në nivelin fillimisht 300 euro, siç e kemi shpallur, dhe pastaj me synim shkojmë në 400 euro, sepse brenda 4 viteve, sepse gjithë synimi është shkojmë drejt rritjes ekonomike. Në qoftë se ne i kthejmë një rritje ekonomike të shëndosh, kjo do të thotë që bizneset do të kenë më shumë likuiditet, do të kenë më shumë fitim dhe qeveria si rregullator apo le të themi si përbashkuesi i interesit të qytetarëve do të bëjë të mundur që ky fitim i shtuar, kjo mirëqenie e shtuar të ndahet në mënyrë sa më të ndershme me të gjithë anëtarët e shoqërisë. Sigurisht duke respektuar dhe duke nxitur iniciativën private, por duke bërë të mundur që të paktën punonjësit të kenë një minimum mjetik të garantuar. Dhe më thonë problemet edhe mund t'jenë të shumëta dhe mund duhet shumë kohë për mëndaj me diskutu, por fakti i arsimit profesional. Unë mund të them që arsimi profesional në për sa i takon fushës konfeksioneve, pra ekziston një shkollë teknologjike, ekziston një klasë që merret vetëm për konfeksione. Por me binet plot mund të them që nuk ka as edhe një xhancë që ka marrur shkollën profesionale për konfeksione që është i punësuar në këtë sektor. Arsyet janë të shumta. Unë di me të thonë që duhet të rishikohet në njërën sa ma imediate, sa ma urgente platforma e arsimit profesional, kurikulum, dhe të bëhet në forme si që kanë vendet përëndimore. Është një lidhje e shkollës me praktiken, me biznesin. Pra nuk mundet me kalu një zonës shkollën, klasën, që ose s'ka marrë edhe provimin ose miratimin edhe nga biznesin. Fakti që thohet, është një shpreje, dëshme njoft pëmin shifi frutin, fakti që fruti është që asë një nuk punësohet, ose nuk i shërben të i qëdhimi,
këtu duhet gjehet një mënyrë për me kërku me përforcua arsimin profesional. Për ndryshe kemi ose do jemi në një nivel fuqie punëtore të paformuar profesionalisht, që është edhe kjo është kosto formimi nga krahu tjetër për biznesin. Kaq. Faleminderit zotit Teli. Përshëndetje, jam Mariola Duma, jam floriste. Jam pra në sektorin e një konsumi jo të përditshëm. Kur konsumi përditshëm has shumë vështirësi, ne pa dyshim që i kena vështirësitë më të mëdha. Por du me fol për diçka tjetër, jo për vështirësitë, sepse këtë lidhje edhe me pasionin edhe po rrezikoj për pasionin tem. Po për situatën konfuzionale që është ndodhur në qytet. Është shumë konfuze, so që njerëzit nuk kuptojnë më as i gjë, thjesht diskutojnë data, po mbyllena me këtë datë ose po mbyllena me datën tjetër, nuk e di a qeveria është të bëhë thjesht një lojë psikologjike me tanë ne, edhe apo është duke na quë, dhe më thonë, në piken që ne, sepse veç qeveria nuk po merë përgjithësitë e duhuna për ekonominë, qofta dhe për shtetin, edhe do arrim piken, mendimi jemi personal, që do mbyllena vetë, sepse për infektimeve, edhe përgjithsinë e paketës tretë ose një nimes tjetër, qeveria hek. Edhe Shkodra ka pas vështirësi të shso vite ekonomike. Pandemia i vuni ka pakun. Pra e nxorrit që në raja të vështirësit e Shkodrës që kishte vite që po e vute. Pra të kja është një fenomen që e vuj për ditë dhe hasi tek njerëzit që janë realisht shumë të stresum edhe nuk shaf ma asë një fëtyrë qeshon. Që realisht duhet pra kja ana psikologjike njerëzve, sepse ekonomia tashma, gjdo biznes është në vujtje të thellë, por është një pjesë tjetër që po i vret shumë njerëzit, po i banë mundi jashtëzakonisht keq. Përshëndetje. Si e kalut? Ervis Paçrami, kam një biznes të vogël te Sahati aty. Dhe isha me thënë, prita paketën e parë, sa ardhi gjoha. Prita paketën e dytë, prapë sa ardhi gjoha, së tajten, dhe me thënë, nuk e bani paketën e parë. Si që thëtë edhe ju, Shkodër dhe Vlora ishin, ma të pregun atë dhe me thënë nga kriza e Covid. Edhe në Shkodër me sa lexova ishin 414 biznese që ishin deklaruar nga zyrat përkatëse që ishin mbyllur. Po ashtu sa janë biznese të tjera, domethënë që akoma si kanë bërë procedurën e mbylljeve pranë bashkisë. Falenderoj kryetaren për vlerësimin që bani për biznesin që lecej taksat mos pagime 3 muajve. Dhe gjëja nga shumë e keqe, presim të shnoj veshëndëshimin e qeverisë, gjë tjetër për zotën. Faleminderit. Përshëndetje, Zyti Rashketa, operoj në fushën e tregtisë. Jam profesor i zyrtar i Michelin Group dhe Goodyear Group për Shqipërinë. Jena në lutë disa herë, ose të themi më mirë, pak a shumë problemet janë të njëjta. Biznesi im është prekur rreth mënyrë globale, për më shumë ose mënyrë nërkomtare, është prekur në masën 40-50%, dhe fanë ka pasi ullje. Po këshu, ka ndodhë edhe në vendin tonë, është po e njëtë a ramje, po e njëtë a ullje. Unë si biznes vazhdojë të paguj po të njëjtat taksa, po të njëjtat tarifa, po të njëjtat mi bazën e gjirimit të vitit 2019. Pra, pështetja shtetit në këtë asa kanë zaro, për kundërzi, të themi shqipë, si thojë në rëvu, ne si biznesi malë në rëvu
kam anë fytë dhe duhet paguim njaj sa thojnë ata. Jo, se sa na i punoj. Kjo është problemi i parë, por nuk është dhe i problemi ri, është një problem pak a shumë si është i njohur. Përsa i përket e mu me shqetson e armja, të thëmë të drejten se jam një person dhe një subjekt se s'kam dëshirë televizi, as nga qyteti, por as nga vendi. Por të thëmë të drejten e si që shojmë në armja është duke të zbet, me kitë forcë politike ose me këta drejtuse se janë aktualë. Unë kishë i pyetje këshu direkt në adresën të ujë, si ju drejtoni, jeni, jeni armja ose jeni forca politike që ne mendojmë dhe dëshërojmë që lëbinin pushtet. E kam, dhe më thonë, e kam dëgju disa herë programin të ujë ekonomikë, është një program ambicios, me të vërtet, gjanat janë qartë, mënyra se si du të drejtohet biznesi. Por ama, themën e kilit këtu është administrata që do të venë në jetë këtë program. Si kja është vujtja më malë për 25 vjetë që në kena vujtë, realisht. A keni dhe i program, a keni dhe me thonë, a keni menu dhe i strategi, si do mos e rrëm plasë edhe në, në dhe me thonë, në, në si lokalitet, por edhe si vend. Se është, biznesi jam është i shtrim gjithë Shqiprinë, operoj me dyqanet nërishme dhe rastër jam në disa qytete, jam, dhe me thonë, ma qartë ose ma saksishtë. Administrata ardhshme, ku do bazohet, qëfar njërë gjithë dhe të kena përbalë, sa shumë rëndësishme, si ligjet, nuk mund t'i fajsojmë, ose, por probleme janë të zbatusit. Jo si drejtu, si opozitës, si ardhmja. A keni dhe projekt, a keni menu diçka t'il, dhe më thonë, si do të edhe herë për inalohëm, kush duhet kjenë ata njerës, pak a shumë? Qëfar kriterës duhet kjenë? Të falenderoj. Në konceptin ton, një shtet i stërmadh, me 10 inspektoriate, me regula që shkruhen e rishkruhen, dhe asë nuk kanë kohë t'i kuptojnë ata që duhet i zbatojnë, jo më ju që jeni subjekti këtyre regulave, ata që duhet i ndjekin zbatimin e tyre, jo më ju që jeni subjekti këtyre regulave, nuk e ndimon ekonominë. Nuk e ndimon ekonominë, nuk ndimon as shteti, nuk ndimon as mbledhjen e të ardhurave, nuk ndimon as shpenzimet publike. Në vendet si tonat, ku kemi probleme trashëguara dobësisë administratës, në gjykimin tim dhe në programin ton të nesëm, ka një zgjidhje. Dhe zgjidhja është rregullat qarta, të zbatueshme dhe kontakt minimal midis administratës dhe qytetarit, kontakt minimal midis sipërmarrjes dhe qytetarit. Si arrihet kjo? Kjo arrihet radhë parë duke thjeshtuar rregullat. E apo marr rregullat fiskale. Në qoftë se kemi taksë 6-9%, qoftë taksa është vetëm 9%, pra nuk kemi fluktuacione të ndryshme, atëherë nuk kemi asnjë marzh që të shtym qytetarin apo biznesin drejt fshehjes të ardhurave dhe në këtë mënyrë të krijojmë një hapësirë për abuzim midis biznesit dhe taksidarit. Ky është hapi parë. Hapi dytë, nuk ka pse të vit taksidari mëngjes drekë dark tek dera biznesit. Të ndjekim praktikat minimale të rajonit, që bazon praktikat më të mira të Europës. Çfarë do të thotë kjo? E para punës digitalizim. Nuk ka nevojë për kontakt midis biznesit dhe taksamblesit apo inspektoriateve të tjera. E dyta analizë risku. Dhe me këto dy metoda që ju i njihni fare mirë si biznes, ne reduktojmë praninë e çdo lloji inspektori tek biznesi me të paktën 10 herë më pak se sot. Sot sa orë ju duhen, sa ditë në vit ju duhet biznesit të ritmeret me taksidarin, me inspektorin e mjedisit, me inspektorin e shëndetit, me 10 lloj inspektoriatësh që mbin nga mëngjesit deri në darkë para derës biznesit. Më shumë kohë harxhoni me ta se sa me energjit për inovacion, për prodhim, për administrimin e biznesit tuaj. Po energjia e sipërmarrjes është gjëja më e çmuar që ka ekonomia. Idetë, inovacioni janë gjëja më e çmuar që ka ekonomia. Po si jemi ne këtu pas 30 vitesh, jemi fal pasionit, inovacionit dhe energjisë sipërmarrësit. Vetëm që t'i japim më shumë energji, veçanërisht në kohë krize, vetëm që t'i japim dorën si qeveri rreth shpatullave, t'i ulim taksat, t'i ndihmojmë të ecin përpara, ne i marrim frymën. Rrisim taksat, rrisim tarifat, rrisim praninë e inspektoriateve. Këtu do ketë një ndryshim themelor, bardh e zi. Sot është zi, nesër do jetë ndryshe. Çfarë do thotë? Do thotë në radh parë një sistemi thjesht dhe i zbatushëm i taksës shesht.
kjo jo vetëm që nuk do sjell ulje të ardhurat, po do rris formalizimin e ekonomisë, do të rris të ardhurat e shtetit. Natyrisht të ardhurat nuk do shpenzohen për buzëkuqe elektoral, për fasada apo për PPP-ra, e koncesione, e rrugë imagjinare apo rrugë të Florinta, 5-6 fish çmimin, po do shkojnë aty ku ka nevojë qytetari shqiptar. Dhe ne do ta sjellim shërimin dhe shpresën e Shqipërisë duke ndihmuar çdo familje në nevojë financiarisht dhe duke i qenë çdo biznesi nga afër, qoftë me masa fiskale, si ato që propozoi kryetaria e bashkisë këtu dhe ja bllokoi Këshilli Bashkiak, qoftë me ndihmë direkte, se duke ndihmuar direkt që ju mos t'i shpunsoni ata që si mbani dot në punë, kemi ndihmuar edhe ju, kemi ndihmuar dhe ato familje, kemi ndihmuar dhe shtetin, i cili përndryshe, siç e tha zoti Teli, detyrohet të paguajë pagesën e papunësisë. Pra janë dy filozofi të ndryshme, nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Parimi që do të ndihmojë në rregullimin atij problemi që përmendët ju, të kontaktit me administratës, është pikërisht reduktimi i kontaktit me administratën. Nuk ka punë inspektoriati nga mëngjesi deri në darkë pranë biznesit. Nuk ka punë fare te biznesi vogël. Vendoset një pull në hyrje. Ajo pull do të thotë ndalim kalimi për çdo punonjës së shtetit. Nuk ka pse të vi fare aty, përveç nëse vjen të blej si konsumator, po jo si punonjës së shtetit. Këto pra janë zgjidhjet e programit ton, të cilat mezi presti bëjmë realitet, dhe megjithëse sot kemi diskutuar problemet e mëdha që unë i njoh shumë mirë të Shkodrës dhe të gjithë Tiranës, të gjithë Shqipërisë, të Shkodrës dhe të gjithë Shqipërisë në fushën e ekonomisë, dua ta shikojmë këtë pjesë të trisht, të me vërtet të dhimbjes dhe vuajtjes tuaj edhe nga një pikpamje tjetër. Shumë shpejt do të kemi mundësinë të bëjmë ndryshimin. Të kemi mundësim të kemi një Shqipëri plot me shpresë. Të kemi një qeveri që kujdeset për sipërmarrjen, një qeveri që kujdeset për çdo familje financiarisht, një qeveri e cila investon tek shëndetësia. Dhe të rikthejmë shpresën Shqipëri, të rikthejmë shpresën dhe energjinë tek ju dhe së bashku të nisim edhe një herë një rrugë të mirëqenies ekonomike, të normalitetit dhe një qeverie që punon për njerëzit. Të një qeverie që kushton gjithë kohën punës për njerëzit. Në qofë se qeveria punon për njerëzit, qofë se qeveria nuk rrinë gjithë ditë në Instagram, Facebook, në propagandë, qofë se qeveria parat e qytetarve i qonë të këshëndetësia dhe të ekonomia, nuk do këshim qenë këtu ku jemi sot. Dhe kjo është rruga e daljes nga kriza, dhe unë zotohem para jush, që këto problemi që i njohë shumë mirë, se i kemi diskutuar dhe para pandemis, se nuk erdi kriza me pandemin, si që tha dhe zotria. Nuk erdi kriza me pandemin. Pandemia vetëm sa i hoqi perden krizës dhe tregoj se sa e kolapsuar ishte ekonomia shqiptare, tregoj se çfarë krize totale ishte shëndetësia që na u premtua se do të ishte falas. Por do të kemi një qeveri e cila nuk do rri gjithë ditën në Facebook, në Instagram, në propagandë. Për këtë zotohem para jush. Do të keni një kryeminist që siç ulet sot t'ju dëgjoj problemet dhe t'ju shpjegoj zgjidhjet, nesër do të jetë pranë jush derisa këto probleme të marrin zgjidhje dhe ekonomia shqiptare ta fillojë edhe një herë rrugën e ngritjes, të punësimit, të mirëqenies dhe të normalitetit për gjithë familjet shqiptare. Unë ju falenderoj nga zemra për këtë mundësi, zonja kryetare e bashkisë, nderuar përfaqësues të biznesit Shkodran. Janë ditë vështira, Shkodra është tërësisht e braktisur. Por solidariteti shkodranëve është legjendar, është një mësim për gjithë qytetarinë shqiptare, ndaj edhe në këto kohë vështira duhet t'ju porosisë në radhë parë, ruani shëndetin tuaj, ruani shëndetin e të afërmve tuaj në veçantë. Të kujdesemi për veten dhe për familjarët tanë, tani që kujdesi nga qeveria është zero apo edhe më keq. Dhe nga ana tjetër, të bëjmë gjithçka që ta kalojmë këtë krizë të rëndë ekonomike dhe shëndetësore, ta kalojmë këtë krizë të rëndë të shpresës dhe të besimit tek vendi. Na duhet që së bashku të jemi të bindur se vendi ka shpresë, se Shqipëria është plot me resurse, plot me mundësi për ta tekaluar këtë gjendje të rëndë dhe së bashku do ta bëjmë realitet. Së bashku do t'ia kthejmë shpresën Shqipërisë, do ta shërojmë nga këto plagë Shqipërinë, Shkodrën dhe gjithë familjet shqiptare. Ju falenderoj nga zemra për këtë mundësi. Faleminderit shumë.